Për më shumë se një javë ishte në Greqi. Atje kryeministri Albin Kurti mori pjesë në tryezën ndërkombëtare vjetore të revistës prestigjioze The Economist dhe simpoziumi Syme. Gjithashtu në shtetin grek pati edhe një sër takimesh. Pas në nditësh mungesë në vend, e enjta e gjeti kreun e ekzekutivit në seancën e kuvendit. Mirëseardhja ti i uroi bashkëpartiaku i ti, kryetari kuvendit Glaukon Jufca. Mirëseardhje kryeministër. Por opozita e priti me thumba. Fillimisht shefi grupit parlamentar të LDK-s pati një koment estetik. Gacmimit për qëndrimin e Kurtit në shtetin grek ju bashkua edhe deputeti i PDK-s Hisan Berisha. E ky i fundit ja rikujtoi kryeministrit çështjen e bashkimit kombëtar. Mirë po, para se ta falenderoj kryeministrin, dua të bëj një reagim ndaj zotit Arben Gashi, i cili u drejtua kryeministrit dhe i tha se që shkua me urëzit, por ka shkua me zgjeru projektin e ti për bashkimin e trojeve shqiptare, prandaj do të keni ma shumë konsiderat në blersim. Disa fjalë për kryeministrin Kurti, i pati edhe deputetja e PDK-s Ganimete Musliu. I nderuari kryeministër, unë nuk dija ke mujt të shohesh revoltimet e qytetarëve të cilat kanë dalë në media kohën e fundit, sepse keni qenë duke ushqyer me vitamin D në bregjet e Greqisë. Reagime për qëndrimin nënditor të kryeministrit ka pasur më herët edhe nga nënkryetarja e PDK-s Flora Qitaku në rrjetet sociale.